Më 30 prill, të shtunën e mbrëmje, me rastin e një majt, në Crystal Grand Banquet Hall, organizohet një mbrëmje me Dark, me pjesëmarrjen e këngëtarit të mirë njohur Eduard Dema. Marrin pjesë gjithashtu këngëtarët dhe instrumentistët tashmë të njohur në komunitet, Land Korçari, Emiliano Talo dhe Alket Niçka. Siguroni biletat duke telefonuar në njërin prej dy numrave që shfaqen në ekran. Çmimi për të rritur $75, ndërsa për fëmijë $35. Eduard Dema pra në Toronto më 30 prill.